Prokuroria posaçme kundër krimit dhe korrupsionit ka tashmë një drejtues të ri. Me përfundimin e mandatit të Arben Krajës që pri fundit të dhjetorit në krye të SPAK qëndron Altin Dumani, ai u zgjodh përmes votës anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë duke marrë 5 vota nga 10 gjithsej. Emri i tij u duk se shkaktoi një përplasje mes kryeministrit Edi Rama dhe ambasadores amerikane Yuri Kim, pasi Dumani ishte i preferuar i amerikanëve. Ai konsiderohet si dorë fortë e drejtësisë dhe me të në krye SPAK pritet të veprojë për dosjet e nxehta që presin të çohen për gjykim. Pas këtyre të viteve, prokuroria posaçme duhet të kalojë tashmë në një fazë tjetër, dhe që është ajo një lufte më agresive ndaj korrupsionit të zyrtarëve të çdo niveli, si dhe krimit të organizuar. Interesi amerikan ishte mjaft i madh që duart e politikës të qëndronin larg zgjedhjes së emrave në institucionet e reja të drejtësisë, dhe kjo u duk teksa ambasadori amerikan Kim monitoroi nga afër procesin e mbajtur në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Vetë ambasadoria Kim u kujdes të mos linte vend për spekulime, duke sqaruar se prania e saj nuk ishte qëllim të ndikonte në procesin e votimit, por vetëm për të treguar rëndësinë e këtij procesi. Me nisjen e janarit ditën e djeshme, ambasadoria Yuri Kim ka trokitur në dyert e SPAK për të zhvilluar kështu një takim i cili ka zgjatur më shumë se 60 minuta me kreun e SPAK Altin Dumani dhe prokuror të tjerë. Diplomati amerikan e ripërsëriti qëndrimin për rëndësinë që ka reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit, duke ftuar kreun e ri të SPAK të intensifikojë ndjekjet penale ndaj korrupsionit në nivele të larta. Kjo vizite Kim është e pare pas zgjedhjes e kreut të ri të SPAK Dumani. Ambasada amerikane në Tiranë ka dhënë detaje rreth takimit që ambasadorja Yuri Kim zhvilloi me kreun e ri të prokurorisë së posaçme Altin Dumani. Ambasadorja Yuri Kim u takua sot me kreun e ri të SPAK Altin Dumani për ta uruar atë propostin e tij të ri drejtues. Ajo ritheksoi që Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin fort zbatimin e reformës në drejtësi, një kërkesë për aspiratat e Shqipërisë për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Në këtë drejtim dhe për të çuar përpara jetësimin e faktit që presidenti Biden e ka identifikuar luftën kundër korrupsionit si interes thelbësor të sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, ne do të mbështesim plotësisht prokurorët dhe hetuesit të SPAK, teksa ndërtojmë mbi sukseset e deritanishme dhe intensifikojmë ndjekjet penale të korrupsionit të nivelit të lartë dhe krimit të organizuar, në përputhje me ligjin, pa frikë apo favore. Askush nuk është mbi ligjin. Zgjedhja kreut të ri të SPAK është sulmuar nga kryetari i grupimit të rithemelimit të Partisë Demokratike Sali Berisha. Ai vazhdon ta cilësoj SPAK një seksion të Partisë Socialiste. Viti që lam pas është i vit i shkatrimit përfundimtar të sistemit të drejtësisë. Ajo që ishte parashikuar të ishte institucioni akuzës për zyrtarët e lartë dhe imunitarët, i quajtur prokurorisë speciale apo SPAK, u transformue dora-dors në skapin e partis. Gjatë kësaj periude, vëmendja atyre që kërkojnë drejtësi, por jo vetëm, është e përqendruar më së shumti drejt institucionit të SPAK. Të gjithë presin që kjo prokurori e posaçme të trondisë themelet e korrupsionit tek zyrtarët e lartë dhe krimit të organizuar. Çështjet më të bujshme që kanë marrë vëmendje të madhe mediatike, si dhe kanë shkaktuar përplasje të forta midis opozitës dhe mazhorancës, nisin me konvencionet për ndërtimin e tre inceneratoreve në Elbasan, Fier dhe Tiranë. Sipas hetimeve të deritanishme, këto çështje pritën të vendosin përballë drejtësisë se emra të njohur të politikës. Gjatë muajit dhjetor, SPAK njoftoi mbylljen e hetimeve për inceneratorin e Fierit, duke marrë të pandehur zyrtarisht 21 persona. Më herët hetimet u mbyllën për inceneratorin e Elbasanit, ndërkohë që ende nuk ka arrestime për inceneratorin e Tiranës. Në duart e SPAK janë edhe dy çështje të cilësuara tejet abuzive si konvencioni sterilizimit dhe check-upi. Për konvencionin e sterilizimit është thirrur dhe ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqja. Ky i fundi gjatë kohës që drejtoi Ministrinë e Shëndetësisë firmosi privatizimin e sterilizimit, hemodializës dhe kontrollit të detyrueshëm shëndetësor. Çështjet e tjera të hedhshme që po hetohen nga SPAK është dosja Gërdecit, për të cilën është paraqitur dhe ka dhënë deklarime dhe ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu. Për këtë çështje i vetmi që nuk është dënuar është Fatmir Mediu, pasi në vitin 2009 ai fitoi mandatin e deputetit dhe për shkak të imunitetit, dosja në ngarkim të tij u pëzullua dhe gjykata e lartë nuk u shpreh me vendim. Ish presidenti Ilir Meta gjithashtu po kalon në lupën e prokurorisë së posaçme për sa i përket dyshimeve për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përgjatë viteve 2016 dhe 2017. Sipas kallëzimit, Meta ka paguar shumë të majme parash drejt kompanive që merren me lobime nga llogari offshore për takime dhe fotografi me zyrtar të lartë të shtëpisë së bardh. Në sitën e prokurorisë po ashtu po kalon edhe disa fatura për ndërhyrje kirurgjikale që supozohet se janë kryer ndër vite nga Meta dhe bashkëshortja Monika Kryemadhi. Sipas kallëzimit, avokatit Idajet Beqiri, këto shpenzime nuk janë deklaruar nga çifti bashkëshortëve.
Dosjet e tjera të SPAK lidhen me krimin dhe grupet e organizuara kriminale në vend, tjetërsimin dhe përvetësimin e pronave në përmjet korupcionit të zyrtarëve të lartë të kadastrës.